Horoskopi ditor e martë 23 dhjetor 2025. Dashi. Gjysma e pare ditës do të jetë lidhur me problemet financiare. Është shumë e rëndësishme që të përqendroheni në gjërat kryesore për të depërtuar në thelbin e tyre dhe për të vënë në jetë planet tuaja. Ju do të jeni në gjendje që të kombinoni dëshirën për të përmirësuar pamjen e gjërave. Si rezultat, gjatë pasdites, suksesi material është shumë i mundshëm. Demi. Kërkoni ndjes nëse ndiheni fajtor me dikë. Nuk është e nevojshme të përsërisni të njëjtat gabime, pasi marrëdhëniet me miqtë e vjetër mund të ndryshojnë cilësisht. Në gjysmën e dytë të ditës ju do të pushoni dhe do të gjeni ekuilibrin e duhur. Binjakët. Sot ndjenjat tuaja mund të kenë një mpretësi të jashtëzakonshme. Intensifikoni intuitën dhe larg pamësinë. Ndoshta ju mund të parashikoni ngjarjet duke përcaktuar pozitën dhe thelbin e gjërave. Ka shumë mundësi që të kërkoni ndihmë, por ajo do t'ju mohohet. Ju mund të largoni stresin që është krijuar duke bërë atë që ju pëlqen. Gaforia. Është shumë e mundur një kthes e papritur e ngjarjeve e cila do të jetë në favorin tuaj. Provoni pavarësisht çdo gjëje që të kontrolloni veten dhe të mos nxitoheni në vendime që mund të rezultojnë për keq. Ndoshta do t'ju duhet të bëni disa përpjekje në mënyrë që të mbroni stabilitetin dhe pozitën tuaj. Nëse nuk jeni orientuar në kohë ose jeni pasiv, ju do të prekeni dhe kushtëzoheni nga vullneti të tjerëve. Luani. Ju mund të vini gjërat në rregull jo vetëm në shtëpi, por edhe për ndjenjat tuaja. Si rezultat i rritjes energjisë potenciale, ju mund të ndiheni më të sigurt për të ardhmen. Gjatë pasdites mund të ndeshni në surpriza dhe jo të gjitha do të jenë të mira. Ndoshta do t'ju duhet të kushtoni gjithë vëmendjen tuaj për të afërmit e moshuar. Vigjiresha. Humori mirë dhe dëshira për punë do të shërbejnë si një hajmali për t'u krahasuar me të tjerët. Këshillohet që të mos impononi mendimet tuaja tek miqt dhe kolegët. Sot duhet të përdorni çdo mundësi për të përmirësuar jetën tuaj personale. Peshorja. Jeta juaj intelektuale do të konkretizohet bazuar në vëzhgimet. Ju do të keni tendencë për të ndëruar dhe reflektuar, duke qenë në gjendje që të shëroni shpirtrat e njerëzve të afërt. Zhvillimi plot i aftësive do të varet nga të kuptuarit dhe respekti për të tjerët. Akrepi. Veprimet e njerëzve që ju rrethojnë do të jenë të paparashikueshme. Disa ngjarje në jetën tuaj do të kenë nevojë për guxim dhe këmbgulje. Ju do të jeni të gatshëm të mbroni synimin tuaj me çdo mjet, pavarësisht nga pasojat që mund të komplikojnë dhe vështirësojnë situatën. Nuk është e nevojshme që të zgjeroni fushën e aktiviteteve për të marrë vendime të rëndësishme. Keni nevojë për pushim dhe për të marrë më shumë me shëndetin tuaj. Shigjetari. Planifikoni një ditë miqësore dhe vlerësojeni gjendjen tuaj. Mundohuni të tregojeni të butë me të tjerët, fitoni dituri dhe përmbajtje. Mënyra juaj e veprimit, mendje kthjelltësia dhe aftësia zhbiruese do të jenë në qendër të vëmendjes. Në qoftë se nuk humni vendosmërisht, mund të keni marrëveshje për një biznes fitimprurës. Në gjysmën e dytë të ditës do të forconi gjendjen tuaj shëndetësore. Bricjapi. Sot do t'ju duhet të bëni zgjedhje të vështira jete. Mbështetuni vetëm në veten tuaj dhe mos kini shumë besim te partnerët. E gjithë kjo vetëm për të shmangur një acarim të panevojshëm. Ju do t'jeni në gjendje që të zgjidhni problemet tuaja personale, por ndjenja se jeta juaj është një ëndër e realizuar do të sjellë zhgënjim. Jo të gjithë ju do të jeni në gjendje që të rregulloni marrëdhënien me një partner për shkak se kërkesat tuaja janë shumë të larta. Ujori. Dita është e mbarë për martesën dhe zgjerimin e familjes.
Blerjet e mëdha mund të jenë të suksesshme. Sot ju mund të ndiheni si një mjeshtër i situatës dhe të gjithë do të jenë në përputhje me vullnetin tuaj. Nuk do t'i keni njerëzit kundër, por për këtë duhet të dini si të veproni. Peshqit. Ky është një moment shumë i mirë për ndryshimet në karrierë. Deri në fund të ditës, ju do të jeni në gjendje që të bëni plane të guximshme pa shikuar mbas. Megjithatë, nuk është ende koha për të marrë hapa aktiv lidhur me projekte që janë ende në faza të hershme.